Plazhi gjatorëve të pasdites në Durrës është një zgjedhje e hershme e vendasve. Qetësia, rrezet e padëmshme të diellit gjatë këtij harku kohor, uji ngrohtë janë vetëm disa nga arsyet pse qytetarët bëjnë këtë zgjedhje. Mund të takosh pushues të grupmoshave të ndryshme, të cilët të tregojnë pse preferojnë të vinë në pusdite gjatë pasditeve. Plazh gjatorëve të pasdites, pse kjo zgjedhje? Po pasditës deti më e qetë, është nuk ka shumë vap. Është një natyrë shumë e bukur sepse shihet edhe perëndimi i diellit dhe gjithashtu banjat janë apasionuar mas plazhit. Ty të pëlqen plazhi? Po. Kur është ujë më i ngrohtë dhe që ti lëz më shumë? Më i ngrohtë është mbasdita. Mbasditës e rrezit nuk janë shumë përvëlluese, më qetësia është, më komode. Çdo mbasditje. Dalim për qef për të lërgësu, për të shëru kamët se na që kemi me varitqe. Një zgjedhje ndër vite që është kthyer në një traditë për dursakët, por jo vetëm. Është viti i parë që preferoni plazhin? Jo, këtu kam vite, 10 vjet. Bëj çdo vit plazh. Plazhi i Mazdrekës është më i preferuar, i mëngjesit erë dhe Mazdrekës. Kam shumë vite. Kam shku dhe gjithmonë në plazh, por tani jam me moshë e madhe, nuk më pëlqen më plazhi. Qyteti i Durrësit nuk ofron shumë mundësi zgjedhjeje gjatë sezonit veror, por si në hapësirat publike, ashtu edhe në ato private, gjatë pasditeve, nuk mungojnë pushuesit që ja dinë me të vërtetë vlerën plazhit.